por pres që ti shkoj drejtësisë deri në fund. Pa bërë edhe siç kanë bërë të gjithë tjerët para me, që janë akuzuar edhe për vrasje dhe për vjedhje nga aparat nga xhepat e qytetarëve. Unë kam pritur dhe do vazhdoj të pres deri në fund, pavarësisht se gjithçka po ndodhe ka kapërcyer çdo limit arsyeshëm të kohës kur një hetim mund të bëhet dhe të përfundoj, sepse një gjendje e tillë e pashpjegueshme, mjegullnaje dhe dyshimi nuk mund të vazhdoj dot më. Dhe për këtë arsye, pavarësisht se hetimet janë zgjatur 5 herë, kjo është era parë që unë kërkoj që kjo të mos ndodhë më. Sepse besoj që ka kaluar çdo afat i arsyeshëm, edhe tashmë çështja duhet marrë zgjidhje në një mënyrë apo në një tjetër patjetër. Patjetër. Unë qëllim faktin që prokuroria po zgjati për të pesën herë afatin. Drejtësia e vonuar nuk është më drejtësi. E në qofë se kjo ndodhë me mua, merë një me mëndë zhdodhë me njerëzit që kanë 1 milion halën dyrët e gjykatave dhe sistemi drejtësisë dhe nuk gjejnë do të drejtën. E në qofë se kjo ndodhë me mua që të paktën ka mundësin, them dy fjalë para jush, merë me mëndë ata njerëzit e tjerë që përplasin dyrët e gjykatave dhe s'kanë mundësi të thonë asgjë. Dhe bërtasin e nuk dëgjohen. Kjo nuk është. Po mbajeni peng nga prokuroria shqiptare ju për një çështje e cila potencial. Nuk mbahem peng nga askush. Unë kam respektuar drejtësinë, pavarësisht se besoj që është sakrificë nga ana ime ta respektoj drejtësinë, po i kam respektuar sepse mendoj që çdo vendim si pasojë edhe deklaratave të mia nuk do ishte vendim i drejtë. Unë kam heshtur për të marrë atë që më takon e pastaj do flas. Çfarë prisni nga gjykata ju zoti Tahiri? Por peng nuk kam si më ban njerëj. Çfarë prisni nga gjykata zoti Tahiri? Në dalje tuaj publike tjetër. A vijon ti atë kët efekt ajo do? Si më fal? Keni përmendur një dorë të zezë në dalje publike tjetër. Nuk dua të proces. Nuk dua të merrem me këtë se nuk është koha. Çakti do u vjen në pozicion zoti Tahiri. Ma besoni, kjo çështje ka kapërcyer çdo limit të arsyeshëm. Sot seanca u shty, merrem me mend. Po për çfarë duan e tre? Sot seanca u shty, merrem me mend. Ju argumentuan gjë për çfarë duan tre? Kështu që çfarë argumenti u shty zoti Tahiri? A mund ta sqaroni sepse prokurorët i mbyllën dyert me arsyetimin që ka sekret hetimor? A mund ta sqaroni opinionin publik se ku qëndron sekreti? Ata s'kishte asnjë sekret të më besoni. Po për çfarë shtyn sërish? Dhe ju keni aq shumë mesazhe në telefonat tuaj nga prokurorët sa nuk kam më sekrete në këtë institucion. Bëjni publike, zoti. Unë sigurisht që i kam edhe mund t'i bëj publike. Po kjo nuk ka lidhje. Po pse u shty seanca? Sepse gjykata kërkoi dokumenta të cilët prokurorët nuk i kishin dhe u la për të hënën. Po çdo lloj gjëje në këtë çështje që tashmë është shtyr 5 herë, 1 vit e disa muaj ka humbur sensin. Në Itali, po ju kujtoj që unë akuzohem për trafik ndërkombëtar droge. Dhe grupi armatosur, grupi strukturuar kriminal. Po në Itali keni marrë. Dhe ndërkohë në Itali, prokuroria antimafia dhe gjykata ka thënë ky njeri nuk ka lidhje. Në Itali aty ku lindi çështja. Ky njeri nuk ka lidhje. Ndërsa këtu vazhdon të zgjatet sepse kam frikë që nuk din se ta mbyllin. Po këtu Tahiri kur flisni për hetimor, pse ka ndodhur sipas jush nxjerrja e sekretit hetimor? Un pres më erdhi mirë që prokuroria reagoi për nxjerrjen e sekretit javët e fundit. Inshallah nuk e vën tinë tim. Po un pres. Po un pres edhe në rastin tim prokuroria të bëjë të njëjtën gjë dhe të vër nënën e tim personat që kanë nxjerrë. Sa kuptojmë zoti Tahiri, a mendoni sipas jush ka prokuror caktuar që përdoren nga politika për të nxjerrë sekretet dosjes tuaj? Është shumë e gjerë kjo, un nuk dua të merrem sot. Në adresën e personit tuaj. Unë nuk dua të merrem sot me këtë gjë. Ditë them që ka ndodhur qëllimisht. Ditë them që nuk e kam humbur durimin. Ka ndodhur qëllimisht kjo gjë. Ditë them që nuk e kam humbur durimin. Unë do pres deri në fund çdo veprim të prokurorisë dhe çdo vendim të gjykatës. Por realisht e ka humbur sensin. A do vi dita zoti? Kjo ndodh me mua, merrem me mend ç'ndodh me njerëzit që kanë nuk kanë mundësi. Thon një fjalë para mikrofonave tuaj. A do vi? Por ulë rasin dhe nuk dëgjohen. A do vi dita zoti Tahiri, të lutem që ju ti bëni publike mesazhet e prokurorëve? Për sa kohë tha që dispononi mesazhe që kanë trafikuar lajme për çështjen tuaj? Më dëgjoni, ka kohë për të gjitha.
Ma besoni këtë ka kohë për të gjitha. Dhe në këtë vend që jemi ne, nuk kalon njeri pa marrë faturën që i takon. Ma besoni këtë. Faleminderit. Hajde, kalon shumë. Ishte ish-ministri Sajmir Tahiri të ndërë.